Socialistët mbushin sheshin Skënder Bej për fitoren e mandatit të tretë. Ky është personi veçantë që shkon në mbështetje të Ramës. Në sheshin Skënder Bej ka nisur festa e socialistëve për fitoren e Partisë Socialiste. Ndërkohë, përveç deputetëve dhe ministrave në shesh, është parë në mbështetje të vllajt edhe Olsi Rama. Më herët gjatë ditës në Selin Roz kanë qenë edhe i biri Greg Rama.